Në vendin, në kuptan që jetë a vazhdo. Në është ta mund të ri i orë, në është ta mund të ri 4 mujë. Ati, së ndur teme, si me thonë varet, si shkanë, se të ke fundi ka konkurim, duke të eliminime, duke të këshu. Po, më se vritë mandin, bahet e tana, bum, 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 bum. Firmosa kontratën me topin, kur, dy ditë, para se me himra, kur marrin telefonin, më thojnë, nuk ta japim, do të lajen. Oh? I thash, si ma thoni dy ditë para, i thash, e kupton. Jo, dhe s'ta japim do t'lejen e kështu e tana, për qa, këta arsyja, jo po kështu, po ashtu si përfëndim, arsyja ishte se kishin hanë se për i prishi i majhin. Ty s'ke lidhje para me keshin? Jo, pa ta tregoj se si ki benoshin e ta, benoshin shumë më të basha në i gotë. Në qofë se të prish punë, mos se diskuto këtë ma bërë. Jo, s'ka lidhje. Jo, më s'ka qam prish punë. Jo, se lash dërheqin, vë ne. A, më mos la foska. Betuan. Shumë dhe dërhune. Jo. Po jo, më ta thëmë copë. Shiko, ne. Se më thanën, mund të prish imajin, që kuptimi thash prish imajin? Jo, se mërën mund të bash përshara në i budalek, mund të bash në i gomardek, mund të bash, më fel, mund të bash problem, ja, mund të bash problem, tha, dhe kur delsh nga aty, do vishin pun këto dhe do thojnë, u kë, që ka ba atë, punë në kesh. A unë i thash, okej, thash, së përja prish imajin. Ti, kur i thej kështu, i thua, mirë, ma jep me shkrim këta. Ja, dhash, ja bërë në unë kërkesë. Jo, ta japi aji me shkrim. Ja, s'kishti se japin me shkrim, ata për kështu ka stojnë janë specialistë. Shiko, ne kemi një procedur tjetër në institucionë.